sensibilizimi i shoqërisë mbi rëndësinë e ushqimit të shëndetshëm, sidomos në zhvillimin e fëmijëve, ishin aktivitetet të cilat u organizuan në Qerdha Mladost, me rastin e ditës botërore të ushqimit të shëndetshëm. Edukatorët e Qerdhës thonë se me anë të këtyre aktiviteteve synojnë që në përkuzhinat shkollore të ofrojnë ushqime të shëndetshëm. Si çdo vit tradicionalisht është bë çdo herë të organizohet një aktivitet i tillë. Edhe pse e dim se çdo ditë patjetër të konsumojmë ushqim të shëndetshëm, sepse e dim për rritjen, zhvillimin dhe lojrat, aktivitetet, sendet. Pa ushqim të shëndetshëm nuk kemi fëmijë rritë të shëndosh. Sot, si shembull, kemi marrë pemë dhe perime të ndryshme që janë me vitamine, normal ushqim të shëndetshëm. Ajo është qëllimi kryesor i kësaj temi, kësaj dite. Dëqinja të spremi aktivnës, së kuja... Fëmijet pregatitën aktivitete me të cilat me konsumimin e ushqimit dhe me aktivitetet të tjera, do të shënohet kjo ditë. Fëmijet në kopshtin tonë çdo ditë konsumojnë ushqim të shëndetshëm, ku fëmijove ju ofrohen pemë dhe perime, dhe të njëjtat perime i kemi edhe në kopshtin tonë, dhe prej perimeve tona kemi përgatitur turshi, dhe kjo do të prezentohet në aktivitetin e sotëm. Mbi 6 milion njerëz kanë vdekur vetëm këtë vit nga uria dhe smundje që lidhen në mungesën e ushqimit. Më shumë se 850 milion vetë në botë nuk kanë ushqim të mjaftueshëm. Organizata e Kombeve të Bashkuara për Ushqimin dhe Buqësin, FAO, është përpjekur të përmbush objektivin e paksimit në masën 50% brenda vitit 2015 të numrit e personave që preken nga uria në botë.